4 persona u arrestuan nga policia e Tiranës mbrëmjen e së martës në rrugën nacionale Rinas Tiranë, gjatë operacionit të koduar aeroporti. Gjatë ndërhyrjes së policisë pranë aeroportit të Rinasit, u arrestuan në flagrancë Alban Shira nga Borizana e Krujës, Ergys Macuka, Daniel Hida dhe Erion Daka, të tre këta nga Tirana. Sipas burimeve të policisë, lënda narkotike ishte destinuar për të shitur në tregun e brendshëm të kryeqytetit, ndërsa dyshohet se ishte marrë në zonën e Krujës. Hetimet për këtë shtetas kishin nisur pas informacioneve se merreshin me shitjen në lëndëve narkotike. Në momentin e arrestimit, këtë shtetas ishin duke udhëtuar me imjet Opel me targa AA334KT për në Rinas. Nga kontrolli ushtruar rezulton se këta persona kultivonin bim narkotike. Gjatë kontrollit të kryer nga policia, atyre u gjet një serë për kultivimin në Krujë, si dhe një sasi lëndë narkotike dhe një armë e disa municione.